Biblioteka e qytetit të Kuksit është e vendosur në ambientet e Pallatit të Kulturës Hasan Prishtina, me një fond librash që pasurim ka njohur më tepër para viteve 90 dhe pak pas viteve 90, numëron mbi 70.000 tituj librash dhe mbi 60.000 ekzemplar, ku përfshihen gazeta të periudhave të ndryshme, revista, dorëshkrime, dokumente të kohës e të tjerë. Mban emrin e poetit të shquar kuksian Agim Spahiu, ndërsa vlerëson ndër bibliotekat më të pasura me libra dhe materiale cilësore. Arber Palushi, specialist i librit, tregon më tepër për atë çfarë ruan dhe u servir biblioteka lexuesve. Pallati i Kulturës është ndërtuar në vitin 1878. Normalisht ka pasur dy sektor, pjesën e artit dhe bibliotekës. Pjesa e bibliotekës është ajo pjesa e kryesore e institucionit të Pallatit të Kulturës. Ne kemi një pasuri të admirueshme bibliotekën e qytetit, kryesisht janë libra që kanë ardhur në kohën e komunizmit, janë botimet kohës komunizmit. Normalisht biblioteka është pasuri çdo vit pas viti, në përshtim viteve të fundit kemi një mangësi të theksuar pasurimin të fundit bibliotekës, kryesisht kemi dhuratat ato të ndryshëm, që gjithsesi ne i mirëpresim, sepse normalisht lexuesi ka të shijë dhe kërkesat e veta. Mbetim e pak tek fondi i bibliotekës edhe tek librat që ka arkivi që mbart. Sa, nëse flasim me shifra, në aspektin e librave, dokumentave, revistave dhe çfarë lloje zhanresh? Ne kemi pjesën e librave kemi diku te 70 ca libra. Tituj librash, pastaj vazhdojmë me gazetet dhe revistat që kanë 3 fishi nëse 4 fishi, të librave normalisht. Çdo ditë ne marrim, kemi një mesatar 7 deri në gazeta që i marrim, që kemi lexues të moshës së që i lexojnë. Po kemi edhe një pasuri shumë të mirë, sepse kemi edhe revistat e kohës komunizme, po edhe marrë atë. Kam përmendur disa, kemi revistën Një Ditë Dritës, një revistë kulturore fetare, por që ne kemi rritë me fanatizëm edhe është një pasuri jo vetëm bibliotekën e qytetit Kuksit, por besoj është një pasuri pak më e madhe, sepse është një libër që është ndaluar gjatë kohës komunizmit, edhe ashtu si shumë në feja, unë ndalu në disa nga autorë dhe vepat e këtyre autorëve, një ndërto ishte Gjergj Fishta, i cili ishte edhe, si me thamë, kërë redaktori i Hyllit Dritës, i kësaj revistë kulturore fetare që përket edhe kishës franciskane. Por kush ishte Agim Spahiu, që mban si emër Biblioteka e qytetit të Kuksit? Agim Spahiu në moshën 18 vjeçare kishte botuar vëllimin e parë poetik me titull Liria. Libra të tjerë në prozë e poezi të tij janë gjithashtu me dhjetra. Largimi nga jeta në moshë të re ishte një humbje për arsimin, letërsinë dhe kulturën e Kuksit. Një vit pas vdekjes së tij në 1994 është dekoruar me urdhër Naim Frashëri. Ndërkohë, mbetim pak tek emri i bibliotekës, Agim Spahiu, autor nga Kukse. Çfarë mund të themi për këtë figurë të shquar? Siç e dim, Agim Spahiu ka lindur vitin 1952, ka mbaruar shkollën fillore dhe në shkollën 8 vjeçare dhe të mesme në qytetin e Kukës, lindjes. Pastaj ka mbaruar studimet e larta për gjuhëtërsi në Shkodër. Menjëherë ka vazhduar, pasi ka mbaruar studimet e larta, ka vazhduar punë për pak kohë si mësues në Has, po edhe në Kukës. Pastaj në periudhën kur ai ishte i papunë, gjeti atë forcën për artisti për të hapur edhe gazetën dhe revistën Luma, edhe shpinë do tukse po ashtu. Ai ishte Agim Spahiu ka lënë disa vepra që biblioteka e ka, një ndër këto është një rëndë pikullin, që është një vepat më të kërkume, që sot edhe gjimnazistët në lecërën dhe preferojnë. Në emër të Agim Spahiu sot banë edhe biblioteka qytetit. Ashtë minimumi që mund të antërëm këtë poet, e ka qenë një poet më të mirë. Fillimi demokracisë, po besoj edhe në vitit. Gjitha një vrat e ti gjindën në bibliotekë, pa tjetër? Pa tjetër, një pjesë mirë dhe i vrat e ti gjindën në bibliotekë edhe ka kërkesët vazhdueshme. Normalisht edhe ne specialistë në bibliotekë, pasi gjerëm dhe zuzë, pasi është janë vepra shumë të mirë. Biblioteka është e pasur, por ka nevojë për furnizim të vazhdueshëm, pasi në 10 vitet e fundit, kjo gjë ka munguar. Gjithsesi, fondi i librave u vjen në ndihmë edhe studentëve për tema diplomash dhe studime të tjera të thelluara.
Nëse kalojmë sërish tek fondi, tek arkivi i gjerë i librave, sa përmbushen kërkesat edhe nevojat e lexuesve? Kemi pas studentë gjuhëtërsisë dhe historisë, të cilët duke punuar online ka pas duke punuar nga shtëpia kanë pas nevojë që që ti prej këtë libra me to, duke mos qenë Tiranë, ne kemi ofruar këtë mundësi, dhe se kemi shërbyer dhe ka qenë është një pjesë e fondit bibliotekës të cilën ne kemi edhe ju ka shërbyer këtu lexuesve. Pastaj normalisht kemi një pjesë tregime novelave, romaneve e tjerë. I kemi pothuajse të gjitha veprat e detyrueshme që sot i kanë gjimnazistët, si vepra shqiptare edhe atyre të autorëve tuaj. Pastaj normalisht kemi edhe romane të ndryshme, autobiografi e tjerë. Në vitet e fundit, përveç udhërimeve që tham më parë që kanë bërë shtëpit botues ose autorë të ndryshëm qoftë kuksian nga Shqipëria apo edhe nga Kosova, a ka patur pasurim nga ana e institucioneve për mundim të bashkinë për shembull, sa projekte të tilla ka patur për të furnizuar bibliotekën Agim Spahiu me libra cilësor të vlerësuar dhe siç tham që përmbushet edhe kërkesat nevojat të maturantëve në këtë rast apo të lexuesve në përgjithësi. Tashin ne edhe në emër që në strukturët të bashkisë për bibliotekës që kemi bu të sara kërkesa dhe shmiri botuse edhe kemi gjetë bashkëpunim jo të mirë, të themi. Momentalisht, këtë mujnë e fund një pas një formë nismë ose plani, një formë projekti mësë bashkisë dhe perspektiva të reja, ku ne janë dhuru dhe 300 libra, ka qenë një kërkesa jo, një bashkëpunim që një pas me to. Vazhdimisht tash i bëjmë kërkesa shfrytëse, vazhdimisht marrim përgjigje negative dhe biblioteka e qytetit ka nevojë për të pasuruar. Vit pas viti normalisht dalin botime të reja dhe lexuesi ka kërkesa vetë, sepse normalisht kur vjen një lexues dhe kërkon botime të reja, ne nuk mund t'ia servojmë atë, normalisht ai largohet dhe kjo është ajo. Në sa sektor ndahet biblioteka dhe sa regjistrime ka, sa interes ka vit pas viti për të regjistruar, është në rënje apo në rritje interesi për të regjistruar në bibliotekën Agim Spahiu? Biblioteka ka dy sektor, sektorin e fëmijëve që e kohen, edhe sektorin e triturve që e mund. Normalisht e kërkesa për të lexuar është në rënje, kjo është pasojë disa faktore, për kujtë që teknologjia është ajo që dhe ka ullat të shirë këmë lexu, por normalisht ka edhe faktor tjerë. Ne kemi një mësatar lexues që varion nga 500 deri në 600 lexues në vit, domethënë që janë të antarësuar. Pastaj normalisht kemi edhe lexues ditor, ato që lexojnë gazetat edhe revistat, që janë kryesisht mosha e tretë, por kemi edhe lexues vazhdimisht që kërkojnë gazetat për arsye të ndryshme. Janë lexues, le të themi kështu, fanatik që qëndrojnë edhe në ambientet e bibliotekës, sa u përmbushen kushtet, sa infrastrukturë ka? Tashi momentalisht në këtë salën ku ndodhen ku bëjmë edhe intervistën, po e bëjmë edhe një formë këndi leximi, ku mosha e tretë, kjo është një salë e re ndërtuar në bashkëpunim me ambasadën punë me tikën, edhe i ofrojmë gjitha kushtet për si salë leximi, edhe po bëjmë tashmim në libra dhe gazeta në këtë salë, besoj kjo do ndikoj sa do pak në rritje në lexuesve. Normal mosha e tretë është mosha më besnike që lexon gazetat dhe revistat, pasi kryesisht triti marrin këtë informacion nëpërmjet teknologjisë dhe janë larg pjesës gazetave. Mbetemi pak edhe tek aktivitetet që organizohen gjatë vitit. Çfarë organizoni, sa të tilla organizoni për aktivitete dhe çfarë ndikimi kanë? Ne zakonisht, normalisht, pjesë më të matë aktivitete e kemi në periudhën e prillit, ku është edhe dita botërore e librit, po edhe pjesëve tetorit, që një citetor i librit. Vazhdimisht marrim nisma të ndryshme, mund të themi nismën e fundit, unë lexoj shqip, lexoj në fundin tim, ku i dha mundësi lexuesve që të shikojnë materialet e vjetra që ka biblioteka, dokumente të rëndësishme, të cilat i ka biblioteka ju me fanatizëm. Ma shpesh e marrim nisma në funksion të bashkëpunimit mes nash lexuesve mësuese, në që të bashkë përbëjmë një lop që të funksionë sa më mirë, më që të rritë edhe interesi për të lexuar. Nëse përmendim disa autorë nga Kuksi dhe që përveç se ju sugjeroni edhe i kërkojnë vetë lexuesit, cilët janë ato? Normalisht autori më i kërkuar është Petri Palushi, vazhdimisht gjimnazistat nëpërmjet sugjerime që bënë mësuesit e letërsisë, po edhe ne nga specialistët e bibliotekës, marrin librat e shkrimtarit Petri Palushi, pas e ka edhe autor tjerë që lexues të marrin. Sabajete Peposhi, siç e thash edhe Agim Spahiu, Bërë strejtë, në përsi kërkisa që kanë për roman ose për poezi. Pastaj normalisht ka edhe student të cilët e kanë zgjedhë Kuksin si pjesë
e studimeve tyre që kanë në përdekë ata studion, edhe normalisht ne kemi edhe vepra të ndryshme që flasin për historinë, për arsimin, për ata çka ka që diku. Ne kemi këto vepra, mund përmendim nëse dukem, ose edhe autor të tjerë. Duket se lexuesit në Kukës preferojnë më shumë autorë shqiptar, krahasimisht me të huaj. Cili është ai libri që kërkohet shumë më shumë nga lexuesit edhe gati nuk zë vend asnjëherë në raft? Ose autor? Normalisht autor në literaturë po përkundërshtim është Ismail Katerec. Por vetë fakti më thashë edhe tipa të tyre. Unë vazhdimisht lexuesve të tyre këshilloj lexoj sikur të isha djalë. Është një gramatë që ka pëlqyer më shumë, sepse tregon që edhe pas 100 vitesh, pra femra, vajza, grua, nëna shikohet si pronë. Edhe është një roman që i përshtatet asaj kohe që edhe Kosov. Edhe ua kështu vazhdimisht lexuesve e marrin me kënaqësi edhe ndjeshëm shumë kënaqësi pas leximit të atij romani. Po ka kisa të vazhdueshme edhe ta tërëtuj, mund të përmend ndonjë stil, është i cili është më i mirë për grupin e gjimnazistëve, po edhe Nicholas Sparks, apo edhe autor. Pra, më tepër deri diku autorët shqiptar mbeten më të preferuar krahasimisht me autorët e huaj. Autorët shqiptar janë më të preferuar sepse edhe ne u asigjojmë aty, njëri të prirur të asigjojmë autorët shqiptar më shumë, por normalisht janë pjesa e lexuesve të mirë, të cilët kërkojnë vazhdimisht të ajzhurohen me botime të reja, thash kryesisht kërkojnë ndaj si përshtatet si grup mosh, po ma po them 2-3 vite të fundit është si themi në modë edhe leximi i sa më shumë autobiografive janë drejt historive të suksesit. Për shkak kryesisht të teknologjisë, numri i lexuesve në të dy sektorët, të rriturve dhe fëmijëve, është në rënje. Në total numri i lexuesve në bibliotekën Agim Spahiu arrin në 800. Pjesëmi i librave nuk i kanë gjetë bibliotekat tjera, bibliotekën e shkollave, edhe i kanë gjetë tani. Edhe normalisht kur vini gjejmë tani edhe në vjen biblioteka të tjera, ne normalisht ndihemi të vlerësuar dhe ndihemi krenarë, ndonëse edhe për punës të tjerë që kanë qenë bibliotekë që kanë rënë në fanatizëm. Së gjithë bashkë vim deri këtu. Biblioteka thash ka nevojë për të pasuruar gjithmonë. Kërkesa më e vazhdueshme që të pasurojmë me botime të reja. Kemi pak nevojë për edhe për vepra detyrueshme, sepse ka raste kur vepra dëmtohet, ose kemi raste kur edhe nuk e kthejnë. Edhe kjo është një problem që e kemi me lexuesin. Faktun kam pasur za si themi ti projekte dhe u kam pozuar edhe shoqatave të ndryshme, kërkojmë me bëj një fond vetëm për nisjet administrative, dhe për të rrugshme, sepse normalisht edhe nisjet administrative, shkollat e nisjet administrative, shkollat e mesme kryesisht, ka më zonë që të lezen shumë, por kam mangësi në vepër të rrugshme, sepse nuk i kam bibliotekat e këtyre shkollave, edhe ne kemi, u kemi si gjuhë disa ide projekte, shpesem të realizem që të bëhë një fondi veçanë vetëm për këto, ma vetëm për shkollat e nisjet administrative, ku të ketë ku të jenë vepër detyrueshme, po pse jo edhe botime të tjera, romana, autobiografi, novela, varësisht kërkesave që kanë me lexuesin. Po normalisht gjë e parimi kryesore jonë, ose ajo kryesore është pjesa e vepër detyrueshme të cilat lexuesit i kërkojnë në gjuhë. Një mesazh përfund ndoshta për t'ju qasur më shumë bibliotekës, librit në përgjithësi të rinjt, por jo vetëm të gjitha grupmoshët. Jo më lakë se tje kishim një formë të takimi të gjeshë me gjimnazistë të Sinela, për ishte një formë aktiviteti për majnë e kujtesis, dhe si që tim që të përdojës komunizmit janë dalu njësër autorshë dhe veprash të letëzohon, dhe mesazh gjonë ishte që nga këto vepra, disa dhe në censurë, po shkrimtarë jeton, shkrimtarë dhe mirë të me vepra tjo, ka vepra që asim jesë të lecone dhe veshën, disa personaje veshën ako, që se sa ma shumë të lezash, ashtë më shumë do kesh dituri, ashtë më shumë do e përpunosh. Nëse ti e mërë një material të kaqë, atyre nuk do e përpunosh, dhe vetëm do e marit kaqë, nuk do kesh asë, nuk profiton asë që asë shpërëj asë komunikim asë. Që se vizitojnë nësa më shumë bitekin e qëtiri dhe atër së ovi, do fitojnë nësa më shumë shpërëj, nësa më shumë publikim. Përveç bibliotekës së qytetit të Kukësit, ky sektor nuk mungon thuajse në të gjitha shkollat, si në qytet, ashtu edhe në fshatra.